إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد والله زتن درشم فيلميش فلم درم الله عز وجل إيتيلي نبري بيس مارس تدين تفتم تبرانوار تكاي فلم درم الله عز وجل إيتيلي نستوليسي نبغاتيسي me çështje në besimit që shumë popoj janë të privuar nga kjo dhunti e Allahut Azza wa Jall. Sot me emnin Allahut Azza wa Jall do tjetojmë disa qaste mesë mundjet aktuale të umetit. Duke rëllut Allahun Azza wa Jall që Allahu Azza wa Jall të na shëron zemrat dhe shpirtrat, të na menjanon dhe të largon nga ne sëmundjet aktuale. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, is'alullaha al-'afwa wal-'afiyah. Kërkoni nga Allahu Azza wa Jall falje dhe mirëqenje. Nëse kërkoni prej Allah, nëse kërkoni diçka prej Allahut Azza wa Jall, kërkoni që Allahu Azza wa Jall t'ju falë. Kërkoni nga Allahu Azza wa Jall t'ju japë shëndet, nga se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ju ka dhonë një njeriut një begati më madhështore pas besimit, pas bindjes, se tha shëndeti dhe mirëqenja. Shëndeti, vëllezër të ndershëm, është elementi kryesor për të gjallëru njeriu dhe me qenë, për të qenë aktiv. Nëse së muat, një njeri së mund të jetë aktiv si kur i shëndosh. Po ashtu vëllezër të ndershëm, ummeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, nëse nuk shërohet urgjent nga sëmundjet e lloj-llojshme që i ka kaplu, s'ka mundësi që ta luajë rolin aktiv në shoqëri. Për këtë arsye më parë vëllezër të ndershëm, jo besimtarët thoshin, nëse doni të njiheni me islamin, shiqoni shok të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E sot vëllezër të ndershëm, mund të thuat nëse doni të zhgënjeni nga islami dhe të pengoni, shiqoni pasuesit e islamit. Kja është dallimi vëllezër të ndërshëm mes gjeneratave tona dhe gjeneratës e ardhë që jetuan islamin me zemra dhe shpirtra dhe mesajët e Allahut Azza wa Jall i përkthia në jetën e përditshme e nuk ishin ata që i, i ka kaplu plokshtia dhe lodhja e as pak fjala para veprës. Për këtë arsye vëllezër të ndershëm,
Çdo umet që ka qenë para nesh, ka qenë umet i përkosh, e ka luajtur rolin e vet, e ka krijuar detyrën e vet, e ka çuar emanetin e vet dhe ka mbaruar. I vetëmi umet që është i përhershëm dhe i duhet të jetë i gjallë dhe do të jetë një pjesë e umetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam gjallë deri në ditën e gjykimit. I vetëmi umet që lejtari i këtij umetit nuk shkëputet asnjëherë. Ka mundësi të dobësohet. Ka mundësi të lishtohet. Mirë po lejtari e umetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam do të ekziston deri në ditën e gjykimit me dëshminë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "La tazalu ta'ifatun min ummati dhahirina 'ala al-haq" La yadurruhum men khadhalahum hatta yati amrullahi wa hum ala dhalik. Një palë umetit pejgamberit Allahut do të jetë i kapur. Do të jetë ngadhënies në të vërtetë. Nuk e dëmton zhgënjimi i pjesëtarëve të umetit pejgamberit Allahut, dhe ato do të jenë të përmbajtur në hak deri në ditën e gjykimit. Pra umeti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo një pjesë e umetit të tij do të jetë i gjallë, i pavdekur. Dhe kjo është pala shpëtuar dhe ndimuar për i anës Allahut azze o gjell. Mirë po, ka mundësi që umetin e pejgamberit Allahut ta kaplojnë sëmundje të lloj-llojshme. Sëmundja e parë, që do të flasim me vëllezër të ndershëm, është mungesa e efikasitetit të akidës dhe besimit. Të gjithë ne i ti licitojmë citatët e ndërishme në çështjen e akidës dhe besimit. Të gjithë jemi ata që pretendojmë se jemi vëllezër të ndërshëm të kapur në akidë dhe besim. Dhe të gjithë me fjalë pretendojmë se jemi ata të cilët e dinë më mirë besimin dhe akidën dhe tauhidin. Dhe biseda dhe neja tona të lloj-llojshme janë që flasin në këtë segment të rëndësishëm. Mirët po prashtrohet pyetja sa jemi na realista në atë të cilën e pretendojmë dhe në atë të cilën e flasmi dhe e diskutoj. Onë sot me lejë të ndërshëm, do të ndalem vetëm me di elemente të çështjes së akidës, çështjes së besimit, që disha që të të shiqojmë ne vetën tonë në pasqyrën e besimit që e pretendoj. Në çështjen e lehtë të ndërshëm, në çështjen e miqësisë dhe armiqësisë, nga elementët e besimit, është çështja madhështore që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë çështje e konsideroi nija më e fuqishme e besimit. Halka më e fuqishme e besimit me dash për Allah dhe me urrejt për Allah. Nëse ne jemi ata që pretendojmë se i urrejmë jo besimtarët për Allah, ku është miqësimi besimtarve për Allah? Ku janë këto elemente të cilët mungojnë në jetën praktike të muslimanëve? Sa musliman që pretendojnë se janë për pjesë e besimit të umetit pejgamberit Allahut? Shumë segmente
i e përparësi jo besimtarve. Dhe i sa njoni tha, beso gjose më përëndim nuk i me mu ku mungon në vetëm shahadet. E pyta ata dhe i thash, masis pibungoj ka vetë shahadeti unë për të pysë. Ata njohin ti e mësusin tanë, ata njohin dhe ta respektojnë më të modhin tanë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, apo janë ata krijuesit e urrejtjeve ndër fetare që urrejnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe kur ti tërheqe do urrejtje u leo të ndërshëm, ata përdhosen dhe më komben, edhe pse pretendojnë ne më në të shprejës e lirë. Tha, tualetat dhe veceti kanë si muslimanëve? Tha, jo. Tha, ato i respektojnë, tha, shprindër, sikur që ne respektojnë ne muslimanët? Tha, dhe kjo jo. Tha, shtëpit i kanë të pastër ta. Nga qenët, nga kafshët që ndalohen t'i kenë në shtëpi, tha, këta se kanë. Tha, lidhjen me farefisnin, tha, a e kanë, tha, ato se dinë se prej ka e kanë, bilë. A solidarizohen me të varëfërin? Pas njëherë. A nderojnë musafirin? As njëherë. Pra ja numrova shumë, a kurse ki i mashtruar, pretendon të se atinve i mungonëve shahadet. Ishtu e shahadetit, edhe drejnë gjennetin Allah. Kjo është nga elementet kryesore të dobësimit, që një elementi kyç në çështjen e besimit, armiqësimi dhe miqësimi për Allah. As jemi ne dëshmitar të vetës tonë, që kur grindim e dikan për çështje personale, apo çështje materiale, e lëm udhëzimin dhe dinin e Allahut Azza wa Jall, as jemi ne ata të cilët nuk e arsjetojmë ata të cilët e dojnë Allahun dhe e besojnë Allahun dhe e besojnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam me gjithë gjunat të cilët i posedojnë. Pra sjellët me armikun e Allahut, me ofenduesin e nanës së Isait, e ofendojnë e shajnë ki nuk i natosët, ako si kur tja këtë kur tja shajnë dhe tja ofendojnë nonën e vetë, do t'ishte këzdis dhe do t'ishte i natos dhe do t'ishte i dhru. Ato e ofendojnë me zina me rjemën. Guan që Allahu Azza wa Jall e tregon dhe prejardhjen e sajnë nga familja Ale Imran, ku Allah u fletë për familjen e qiltër të pastër të familje së Mërjemit, e nuk mjafton Allah u me kaq, po Allah u azogjel e zbrit dhe një surët të madhe, Kurani Kerim, kaptina e Mërjem, ndërsa ata të ofendojnë, të shajnë, natë e ditë, a më thuet se mardhënjet e tyre dhe moralit tyre ashtë i shkëlqishëm shumë a i mirë se i muslimanëve. Dhe ne nuk jemi ata të cilët i nënvlerësojmë sjellën e dikujt, dhe nuk jemi ata të pa drejtët të cilët ja shkelmi të drejtët e qerëve. Mirë po kur ashtë kush ashtë më parasorë leo të ndërshëm të arsjetot, a ai që nuk të beson Allah unë thanë, ai që ta ofendon për nga merin tanë, e ka sjellje dhe moral të mirë, apo një besimtar që e beson Allahun dhe beson për nga merin sallallahu alaihi wasallam, edhe pse ka gjuna dhe mëkat. Para të transmetohet me një transmetim të vërtet, se Imam Shafiu, rahimahullah, një ndër nxënësi që e kishte edhe Yunus e Sadfi, dhe kjo janë transmetimi vërtet, i do të ceki dhe një transmitim që nuk është i vërtet, që transmitohet nga Imam Shafiu, edhe pse kuptimi është i sakt dhe a shumë do me thënës.
Ta shpëtimi vërtet, se një nëse sa të vinë dhënë si imam Shafiut, tha një dit, tha ndryshuan mendimet e mija me mendimet e imam Shafiut. Pra nuk u pajtuam me një çështje me imam Shafiut. Tha për ata s'kam po njeri ma të mequr, ma të mbret, ma modes, se sa imam Shafiut, tha u gërin dhe mbër një mesele, e pas të i tha e takoha imam Shafiut, ma në gjiti për dore dhe tha, o vla tha nuk vlen që ne të jetojmë si vlezër, edhe pse nuk në bashkojnë meselet, nga se ato që në bashkojnë janë shumë madhore, dhe më shumë më të mdoja se sa ata që ndryshojnë. Da të transmitimi që nuk ashtë nga imam Shafiut me gjitha ta, ka koplim të mirë që transmitohet se imam Shafiut ka ndryshun mendim me Yunus el-Sadfi. Yunus ibn Abdul A'la el-Sadfi. Dhe i nënu talebja imam Shafiut, dhe ka shku në shpi, ka shku në shtëpi, dhe thot në mbrëmje, tha trokit dikush në derë, pyta kush tindet mas derët, tha tha Muhammed, tha të gjithë Muhammed do të më shku në dërmen në vetëm se, se para mendova se ashtë Muhammed ibn Idrizi imam Shafiut, tha kure opa derën, tha e gjitha në pragun e derës për baldere ju imam Shafiut, dhe a i mu drejtu me këto fjallë dhe më tha, ja Yusuf, ja Yunus, të gjmauna mi atul mesaili, wa të farrikuna mesele, tha o Yunus, tha në bashkojmë me qindra mesele, e si ka mundësi që disa mesele të nëndaj, ja Yunus, la tu hawil el intisara fi kulli el mawaqif fa ahyanan kasbu el qulubi awla min kasbi el mawaqif. Mos u përpiqet nga ndjesh në çdo qendrim dhe çdo mesele. Mos u përpiqsi çdo çan që e fol njerëz të pajtohen dhe ti të jesh ngadnimtar. Tha se ndonjëherë tha përfitimi zemrave është ma parsore se sa përfitimi qëndrimeve dhe meseleve. Kja përfitoj zemrën ati është ma merënsi, se sa ta i dhërojsh dhe ta urejsh ata e të ngadhnjesh në dituri. Tjitha shto imam Shafiut i drejtohet si pas këti transmitimit dhe thot, ja Yunus, la të hdimil gjusur e leti benejtëha, wa bërtëha, fërubbë ma të htajë lil audetin jaumen ma. Ja Yunus, mos i rënë urat, mbi të cilët ki kalu një dit, talebe imamit, talebe hoxës, tha mos i rënë këto lidhje dhe këto urat të cilët i ki kalu mbi to një dit, nga se ndoshta vendita që ke nevoj mu këthit e ta. Ja Yunus, i drejtohet imam Shafiut dhe thot, in të kidil kaul, i kra il khata da imen, wala të kri il muhti, mos u pajto me të padrejten dhe të gabuaren asë njëherë, amo mos e urej gabimtarin dhe gjunaqarin. Ja Yunus, intaqid il qaul, wahterim il qail, s'ka problem ti replikosh fjaleve të cilët janë të pavërteta, mirë po respekto e thënsin dhe ligjeruesin. Ja Yunus, thana këtë dynjo kemi arë për të eliminu sëmundjen, e nuk kemi arë për t'i mbit të sëmuarit. Nuk kemi arë për t'i mbit sëmuarit. Kja një do me thonjë e ma dhe vledhë të ndërsh. Për ata të cilët pretendojnë se ne të uhidin, mashallah e kemi. Ku e kemi mitësin për Allahun Azze wa Gjell, dhe armitësin që cila ashtë halka dhe nija ma e fuqishme e besimit.
E dita çështje vlejë të ndërshëm, vetëm di çështje deshtër që në këtë hidbe, di elemente të cilët janë kiqe në çështjen e besimit, që a pjesë e besimit tonë, që na natë e ditë e shqiptojmë, natë e ditë diskutojmë për ta. Mi për në realitet, kjo çështje mungon mesin tonë, besimin ka dhënë dhe kaderin Allahut. Besimin për caktimin dhe caktimin e Allahut Azzogjel. Dhe janë i prej neve në të apyt, vetën e ti si ki punt me kaderin Allahut, si ki punt me për caktimin Allahut, për caktivesimin, për caktimin Allahut, u ledhe të ndërshëm, për të qenë i sakt, ka katër elemente kiqe kryesore. Që na kur të mësojmë çështjen e kadas dhe kaderit, të mësojmë ka katër çështje. Dhe çdo besimtar duhet t'i pranon ata, duhet të beson në ta. E para atinëve e shkërume. E ka shkëru Allahu Azzogjel. E dita prej atinëve ledhë të ndërshëm, a që Allahu Azzogjel e ka dit. A që e ka shkujt e ka dit apo se ka dit? E ka ditë Allahu që ka me ndodhë në dire kiametit 50.000 vjetë para se me në kjenë ne. A e besojmë këtë? E besojmë. Ama e besojmë me majtë i gjumës. Ki besim këtë preke në thelsin e zemrës, ndryshojnë raportet, ndryshojnë të gjithë rrethonat të cilet ne imbe jetojmë ditë e natë. E treta për jatinve, dëshirë Allahot. Për caktimi është dëshirë Allahot. Zgjedhja Allahut. Dhe katra se kjo nuk realizohet pa në nënshkrimin e të fuqishmit. Pra ai që e bën këtë është vetëm Allahu. Këtë e cilën ne posedojmë. Ne japmi provima dhe kalojmë. Ne diplomojmë në këtë çështje. Mirë po vlejo të ndërsh. Sa na sill neve dobi kjo diplomë, kur i gjenë di musliman të armicuar që e luftojnë njëri qetrit, për një element të kadas dhe kaderit anë risku. Që është një riskit, a që a i mamur, a i mboni dhe lovera, a i brivoj, luftojmë dhe arrojmë gjithë dësen. Ko a që është një risku, ta na pretendojmë se besojmë se risku, është element i kadas dhe kaderit. A që e ka të shujtë Allahu Azza wa Jall, ajo ka me ndo, nuk do të thotë që ne më mbështet këta dhe me nejtë kokër shpinës, nga se Muhammedi sallallahu alaihi sallam, bashkë me shokët e ti nuk nejti, po ishte aktiv, derin pikën e fundit, a i me gjokë, a i me supët e ti, i mbajti gurë dhe ndërtoj gjamin, a i ishte që boni gjëret, a i ishte që boni gjihad, a ishte që ungrit namaz, a ishte që boni namaz note, a ishte që ju ajet kom të pejgamberit Allah, a ishte dhe ishte, që na tregon se a i që cilin e ka të rënjosor, besimin thelsin e zemrës, a i nuk flen vlezër të ndërshëm, po i merë se bebet e pas të i mbështetet Allahot Azzogjel. A jemi na që e besojmë se risku anë vetë vërtet në dorën e Allahut? Na pretendojmë. Pretendojmë lejo të ndërsh. Mirë po atë shumë asbe derisa ne hidhërojmë me njëni qetrin. E ofendojmë njëni qetrin. E nënçmojmë dhe e përbuzmi njëni qetrin. Dhe i bojmë dalavera njëni qetrit. A dini përse lejo të ndërshëm? Për çkak se ne nuk besojmë si duhet kadon dhe kaderin Allahut Azzogjel. Zëzen që e prek në çështjen e muslimanve e gjenjë të mangët. Bleni kërë, kilometrët i ka këthi prapë. Çka të blejsh prej tyre, që do se në leo të ndërshëm dalavera në ta, e di përse, aj që është i undë që të arrije deri të risko, ka rritë qështja vledhë të ndërshëm,
që ne e shesmi fen e Allahut Azza wa Jall për dipar. A nuk e ndëjuar pejgamberin Allahut çka tha? Ka me arë një zaman badiru bil amal, banu aktiv në vepra, se ka me ardhë fitnë të një pas njashme, që njeri unë ka më zgjullë si musliman, ka me zonë akshomi si jo musliman. Si vle dhe të ndërshëm, si ka mundësi që ndodhe, e pejgamberin Allahut e pyetën, tha për çka këse shetë fenë e ti për diparë. Sa shpionazha është në venin mesin e muslimanëve çuditësh. Sa munafik hallaki ekziston derisa më kujtoa do lehet të ndeshëm që thonë të Hasan al-Basriu, thonë të musullut një Allahut, që Allahut i mërë t'i shkatëron munafikët, nga se ke mundësi vetë jetë në lagjë dhe tu të shtipikafshëm me dalë në lagjën vetë. Në ka kaplu muafi këllëk i mënë në zemrët. Në ka rësu dritën e besimit. A nuk i jeni ju ata të cilët? E besoni që gjësën ashtë me caktimin e Allahut Azogjel, përse i dhno ashtë me kryusin të nëse të sprovon. A nuk ka ndodhë dë njerë që i sprovu dhe së ki posabër, dhe nuk ju këtë dërzu Allahut Azogjel, dhe nuk e ki thonë, o Zoti mëmë, si kur të ndajsh copa, për apu në du. Nga se, unë besoj që ti e aj për zgjell si ma i mirë i imi, për atë Khabab ibn al-At, kur arë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që të ankohet pejgamberit Allahut, për tërtura që u zhvilloshin mbi to, pejgamberi Allahut i skuqet fityra, hidhërohet pejgamberi Allahut, a dini përse u hidhërohet, për çka këse ki element nuk duhet që të zbet mesin e muslimanve dhe Khabab ibn al-At dhe të ngjajshmi me ta, i dha pejgamberi Allahut një mësim madhështor që në ngel dhe ditën e gjikimit, ja Khabab, a ban që ju të servit një të ushtrën një vetën e juaj me sabër? A e dini se ata që kanë qenë para jush kanë vujtën ma shumë se ju, janë tërtëru ma shumë se ju, dhe njësa tha pejgamberi Allah, janë sharru, janë do në digjisa, ombit Jahja a.s., Zekeria a.s., me gjitha ta, a i boni ata që të luhatën dinin Allahut, as dhe o gjel, as pak, dërsa ne t'i shkurtojmë pak mjekrët se puna nalin kufi, e mu bada haqu me atë armikun që ndalë kofi që a kështë e bëhë vle dhe të ndërshëm, e bëhë asë gjomë më nëren e kështë e nënshkrujt me të di durët edhe të di kam, se jam në nëshërbimin tënë edhe e përshëndetje dhe në ditën e gjikimit, e shetë fejnë Allahut për diparë, e shetë fejnë Allahut për atë që Allahut ta ka garantu, për atë ibn Qayyim tha, prekopimi i madh për riskun. Kur flet Ibn Qayyim në çështjen e prekopimit të disa njerëzve në çështjen e riskut, tha prekopimi i madh për çështjen e riskut. Dhe neglizhenca e madhe ndaj asaj që është neglizhu, prekopimi për atë që është garantu. Dhe neglizhenca ndaj asaj që është kërku, a shenjë dhe lamet se tu kanë qëru si të zemrës. Kusha garantu risku? A nuk besoni ju se pa e ongë risku nuk vene gjeli? E besoj. A më praktik? Pa i me një parti, pa i votu ata, pa i përkra ata, pa bo dalavera në ta, ka mundësi që ne të fitojmë riskon. Pra atë njoni më thojnë të publikisht e shprehte, atë që e mshehi ndoshta shumica, dhe hoqë 4 vjetë mas 4 vjetëve të kam sezonën. E kam sezonën e qkajt, e kam sezonën e ajnis. Ka arko e zgjedhjet se sezonën e ajnis. E ajo ma të rëndit se vle o të ndërshëm, që ka prej hoqëllarve të cilët, imbushin gjepat e tyre,
dhe i sërëvitin gjemotin e tyre dhe i shesin votat, i blejnë dhe i shesin dhe bojnë pazarlëk, që nën kopton se nëse dikush tjep ma shumë, jepja ati qetrit, one i pagujvi që ka 50 dhe 100 euro, e nëse qep dikush 100 euro, jepja atinve, kja është i edukimit i atinve, të cilët në pomje në jashtë me janë, pasos pejgamberit të lau, ndërsa në pomje në mbrëndshme, luna zot, që i ka thonë Ibni Kajmi, s'ka mundësi që mos të ndëshkohet gjunaqari. Kush me ndonë se Allahu Azze wa Gjell nuk e ndëshkon gjunaqarin, është njoni prej dyve. Tha ose ignorant, ose i marë. Ose ignorant, ose i marë. Kasë Allahu Azze wa Gjell, thotë në Kurani Kerim, wa me i amel suën, ju gjëzabi. Kush e ban një të keqe, ka më ndëshku për ta. Ka më ndëshku me ta. Aspe vinë shifni ato të si kanë shku hage dhe që kanë me shku. A nuk kanë shmësim për neve? Kush e ka paramendu leo të ndërsh? Kush e ka paramendu një ditë se Taliban kanë me nga dhni? Askush. Kush e ka mendu se imbratorat e ndryshme kanë vëvëros? Askush. Kush e ka mendu se politikanë tonë kanë më dërgu në hagë? Askush. Ka që ata e kanë përzgjedhë, ata e kanë formu, ata e kanë votu, ato sot gjikon, pra me me i amelsu e një gjëzëbjeh, kush e ban një vej për të ligë, mos haroni në nënvizone, dhe nëse e mirni, vetë këtë mësim në këtë hytbe, është e mjaftushme, për çka këse aj që e ban krimin, ka mundëshku me krimin e vetë vepruar. Ku është besimin kaderin Allahot? Risku në dorën e kujt është? Ashtë në dorën e ati që e ka ajrin? Dorën e ati që e ka gjakun tënë? Dorën e ati që e ka kryimin tënë? Dorën e ati vëllë të ndërshëm anë qdo sënë? Këtë element e besojshin dhe mushrikët të cire thëshin dhe shivin e ber Allahot. Kush i rinjall të vdekurit, Allah. Kush anë zoti tokës dhe qëllit, Allah. Mirë për Allah t'i bajshin ortak, për këtë arsijet, pejga meri Allah, kër dull dhe publikoj, besimin e Ibrahimit a.s. Tha unë jam fejën e Ibrahimit a.s. Moshrikët të cilët, pretendonin se janë fejën e Ibrahimit a.s. Dhe thëshin, ne jërën fen e Ibrahimit, Allahu Azze wa Gjelle zbrit një sure në Mekke, suratul kafiron, që tha i tha Muhammedi sallallahu alaihi sallam, ul ja ejuhel kafiron. O ju jo besimtar, ju nuk jenin fen e Ibrahimit si që jam unë, wala entum abidun e ma a'bud, dhe ju pse pretendoni se jeni në fen Ibrahimit, nuk jeni në besimin tim, wala ana abidum ma abettum, e as une në të ardhmen, nuk do të qem në atë të cilët ju pretendoni, do shta dhe ju e vazhdonim, rrugën tuaj, wala entum abidune ma abud, lekum din, wali e din, ju qëtër fej e kini, unë qëtër fej e kam, tiri shte fej a pejga merit Allah, pejgamberit Allahut ishte mbështetja krejtësisht në Allahun Azogjel. Për atë khababnin e arat kurat të pejgamberi Allahut, pastaj pejgamberi Allahut, mas i adhën i mësim se ata që ishin para jush, nuk ulu haqshin fena, nuk ulu haqshin dinin Allahut Azogjel, nga se ata besoshin që ka thonë pejgamberi Allahut, ma esabëk lem jekun li uhtik. Që ka të ndohë dhe mos me ndohë si ki pas mundësimi i. Filoni më nxiti koronën. Qa po tu tësh kur e din se ti nuk vdes, me të ra edhe 10.000 herë korona për deri sa Allahu Azza wa Jall s'ti ka hargju ditët e tua. As kanë vdek njerëz në gjumë? As kanë vdek njerëz pe i lëj se mundjë? As kanë vdek edhe të shëndosh? Për këtë arsio leo të ndërshën prej kuj për tu tësh. Nëse ti e beson,
se këtë umeti më mledh me të bo dobi, s'kan mundësi ka që bojnë dobi. Atëherë prej kuj po shpreson, nëse këtë umeti më mledh me të bo dam, s'kan mundësi me të bo dam, vetëm Allahu Azza wa Jall. Nëse e caktojnë sprovë për ti, atëherë pse po i frikësh të qerëve dhe po e neglizhon dhe nuk pi frikësh Allahu tanë. Na kena problem me kaderin, kadan Allahu. I tiu të nu vdekes, përpishmi ti ikmi asoja e dim se ashtë të këtimi Allahu, që asë një minut nuk ngundet e asë nuk vënohet. Për këtë arsije këtë umeti ka kaplu depresioni, jo për çka koronës vëllet të ndërshëm, asë për çka epidemive të ndryshme, për atë në kohën, kur Allahu Azza wa Jall i sprehon shokët e pejgamberit Allahut në Sham me murtaj, e cila është ma e rrezikshme se epidemia, me gjitha tëmë, ato shkojshin xhami, u falshin me një saf, kam për kome. E gjenshin njënit të vdej, kur gjallin e vetë shtëpit, apo dilke një këndi, pra i kishin zemrat e qeta, shpirtat e knaqor, për çka kësët, e dishin se Allahu Azza wa Jall nuk e zgjedh për ti vetëm më të mirën. Pse shkon të Allahu Azza wa Jall i rebeluar? Dhe këtë sekret për ja të regoj, se çdo zën që e kje zemrës, runa zot, ka me dalë në shesh në qastet e fundit të vdekjes. Kje me shpreja tanë që i kje zemrë, rënje ka të dushë të risa je gjallë, ku të ngushtohen rukët, ku të vinë sprovat, dela jo të cilën e kënë zemër, dhe të ne thot e vjedh atë që e kënë brëndësin tane. Për këtë arsijë vëllë dhe të ndërsh, këtë element kryesor këtë të shërojmë, nga se na nuk nëse nuk ndërhim, për shërimin e këti kësaj sëmundje, ajo shëndrohet në epidemi, edhe në funërun a Zotë, në shëndërohet në mbyqe, që e mbyt imanin para se të mbyt njerin, edhe kjo është ma kritike, nga se sprova në din është ma eron, se sa sprova në dunjo apo në të rop, për atë Ibn Kajmi, Ibn Tejmija, Rahimullahu, thot, Allahu Azza wa Jall ka përcaktuar melek që kujdesen për rejt, ka përcaktuar melek që kujdesen dhe për pikat e shiut, tha si kur ka përcaktu Allahu Azza wa Jall melek për përcaktimin edhe drejtimin e reve dhe përcaktimin e pikave të shiut, Allahu ka dërgu dhe melek që janë të kujdesen për udhëzimin dhe diturin e njeriut, tha si kur që pikat e shiut janë shkaq për ushqimin dhe risk i ushqimit të trupit, odhëzimi dhe dituria është ushqim dhe risk i zemrave. Tek Allahu Azza wa Jall shkohet me besim dhe me zemra. Vjen qasët e vdekës dhe e urejnë të takosh Allahun. Tila në shkaku? Për çka këse ti ke qeni zbet në qështje në kaderi dhe kadast Allahu Azza wa Jall. E të parë tonë kër e qëllëshin dugojnë mëngjez, kër vike drejka, vike një mishteri, i thëjke hinë të ki kojshia jonë, se s'ka hinë kër kush sot të nditë. Mos t'i thejet zemra, se unë alhamdulillah sot kam bo bolë promet. Dhe sa në shka i bojnë? Ja qëjmë inspekcionin, ja qëjmë komisionin, i ndëshkojmë, edhe morëmi në për telefona loj të fliqur, për të ndëshku atë të cilin me ndonë se riskun tanë ka me morë. As kush nuk da mërë tonën, po dhe ti s'ke mundësi me shkoqit tonën që ta ka caktu Allahu para kohë. Para ta, thot pe nga meri sallallahu alaihi sallam, inna rohu al kudosi, pra Gjibrili alaihi sallam, ma ka frimzu para pak qasteve, se s'ka mundësi të shkoqitet prej anës Allahut Azza wa Jall, ajo që është përcaktu me haram, keni frikë Allahun Azza wa Jall dhe lip në rizkun halal, nga se ajo ka me të ardhën, nga se është pjesë e besimit tonë që nuk vën e gjeli për anga rizkun, na jemi ata të cilët e përsëritim në të ditë. Me gjitha tanë, ku jemi ndaj praktikës dhe realitetit, lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu të në falë gabimet, wa aqulu qawli hadha,
واستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. Pra vlezër të ndërshëm, sikur që është risku që ne kur të prejë për flasmi për riskun, mendoj njerëzit se jena të folë vetëm atë që i mush gjepët. Risku i vërtet është vlezër të ndërshëm, si që ka thonë për nga meri sallallahu alaihi sallam, irda bima kasem Allahu lek të kun agrë nësë. Banu i kinoqen me atë që ta ka përcaktu Allahu, do të qesh pasaniku ma i malë si përfaqen e tokës. Nuk është pasuria në malë, e asë nuk është pasuria në vledhët të ndërshën post, e asë nuk është pasuria në diplomat të ndërishmë. Pasuria a e vërtet është pasuria me Allahun tënë, i cili është i gjallë dhe i përkujdesshëm dhe nuk vdes asë njëherë. Dhe ai i cili e ka njoftu Allahun e vet, ai është i mjaftueshëm me Allahun Azza wa Jall, për këtë arsye është i kënaqur me atë që ja ka përcaktu Allahu, dhe kur sprovohet nuk i dhërohet me Allahun e tij, po është ai i cili i lumtur dhe i kënaqur me përcaktimin e Allahut Azza wa Jall. Kë element duhet të përkthehet dhe vlerë të ndërshëm në jetën e përditshme, se nuk mjafton në lehet të ndërshëm që na të pohojmë se besojmë në Allahun, besojmë në melekat, besojmë në librat, besojmë për nga merët, besojmë dhe besojmë, besojmë, dhe kaderin të mirën dhe të keqen ashtë prej deputetëve, prej qeveritarëve, e mira dhe keqe ashtë prej Allah. Ai e përcakton dhe pikat e shiut, a i kontrolon dhe gjethët e pemve, a me ndonë në la i dashun, Allah ka me të arru bërkun tënë, familjen tënë, ka me arruan ti, për këtë arsije i bën kajmi thonte, kujti mbillet një der e riskut, dhe beson caktimin Allahut Azza wa Jall, dhe i merë se bebat, i hapen didir të riskut, e nëse të mbillën didir të riskut, janë mbillë me ikmet dhe me urësi që të hapën 4 dirë, e ati që i mbillën këto 4 dirë, i hapën 8 dirë. E pas taj e përkthej a i gjengjen të cilën aktuale të gjengjen, normale që ne të gjithë e dim, tha sikur e fëmiu që është në embrion, i cili ushqet me gjak në përmes këthinzës. Këtë linde fëmiju, përsa të linde, qka bëhat puna e pari prajet këthinzë, mshelet dëgonja, janojnë lejnë të në inspekcioni, i dunjoz, ama Allah i ka përpargadit di kanale që umështë ma mirë se gjoku, parëse me ardhe. Kusha shë a i cili e mbili, ti e a i me dorët e tua, gërshën të tua, ja mbili dhe erën e risku, ti e a i me pushtetin tënë, fuqin tënë e mbili, ama mos harokë, ai që e ka kriju dhe ai që e ka sjell në këtë dunjo, ja ka hap di kanale më të çmuara se sa ai që e ka përjetuar në embrionin e ngusht në barkun e nënës. Të pasaj fëmiju e gjithmonë thith, jo, di vetë. Mas di vetë s'ka, s'ka me thith, e shumë nëna sot, ato asë një ditë se trupi prishë. Fotomodele së në bot, i hum bukuria, vija e të rupit, do të me majtë vijem për këtë arsie, kja shkrim dhe gjuna i mam, që ajo që ka qumsht mos mi dhonë fëmive, ka onë një transmitim nga Ibni Hibonim, ata që i përvoj, foshtet fëmit e tyre, nga qumsht i tyre, ditën e kiametit dhe në varë kanë me thidh gjarpnit nga gjinët e tyre. Gjarpnit kanë me thidh nga gjokë si tyre, nga se kanë preju fëmijën për ta majtën të ruvijën e trupit të saj. Nuk flasmi për ato që s'kanë dhe kanë arsijë. Mas di vetëve mbillën dhe këto di dugojë. Qelë di fabrikave në inspekcioni edhe të mbillë. Mos harro, ti që e beson Allahun, beson kaderin Allahun, ta dishë
leza të ndërshëm, ta dish shumë mirë se Allahu ka me t'i qelë katër dirë. Cëllë janë këto katër dirë? Ka thonë fëmijët i dalin dhomë. A, mashallah, i dolin dhomë. Pse i ka ndalë dhomë? Pse s'lindi me dhomë? A me ndove se Allahu s'ka mundësi eshtra me kriju? Kur të fëmijën këtë me eshtra e kriju, tash i duen dhomë. Për me ngronë mish, për me ngronë mish dhe me angër pem, pra të gjithë që bëjmë pjesë, dhe për me pi qumsht, dhe për me pi uj, edhe ato të cilët janë familje ujit. Katër dirë këto ngelin të hapur a vlejët të ndërshëm, kur të argjojnë në riskën e vetë, edhe shpirti i del ati që ndronë për para, a hamo baba gjithë që i ka vdek? Nalët. A pin? Jo. Për këtë rasal, Allahu i ka bot 8 dirë të gjennetit. 8 dirë të gjennetit. Dhe me këtë e marojnë, ka qenë një student në Egjipt. Sot a lexues i Kurani Kerimit, ash i shquar dhe i njohur. Abdurrashid e Sufi. Kështë e ka emi. Që i lexon disa kirajete Kurani Kerimin, tha në atë kohë dhe kishë miskamje. Nga se aj me prejarë dhe nga Somali. Apo Sudani ato vendet e varfra. Dhe e një ditë për i ditë dhe tha Allah më fornizoj me të ardhra, e a i nëzonë si studenti që e donë diturin, ku i argjon parët ma shumë, a i argjon libra. Tha blejta shumë libra, ama unë e dhe s'kam ditë dhe s'kam pas a berë se libra të motët. Pra ku qkojsh në raport, të qesin vogë, nëse i kije ma shumë se 20 kg, pagun. Ka dhe në dhe se tishtë. Tha kur dora në raport, tha i mora këtë libra. Tha e mora bibliotekën teme dhe shkova në raport. Tha kur shkova në raport, kur dalin peshore, e këtën peshorja që duhet me mund me ma shumë se një peshore. E a i tha duesh me pagu. A i që i peshon të dhe duesh me pagu. Tha qka me pagu? Tha po libre se peshë me eron. Tha po a i pa i rëpleoni asë si një bana. Tha i bana ma duesh me pagu. Tha s'ka me pagu. E po tha s'gje dhe njona për dyve. Tha ja libre të po t'i qoj e t'i këtheu. Ja ti shko e lej libre. Tha inshalla unë bashkë me librët ka me shku. Tha e kur së në kje me shku. Tha inshalla nëse Allah e ka bo ka derë dhe ka caktu. Tha unë inshalla bashkë me librët shpi ka me shku. Edhe me këtë odhtim. Tha dhe pas ta i kishë mi tha odhtimin më sabaj. Tha shkova në valtore i lash librët i atë në dëvend edhe shkova që ju kërkova Allahut azze o gjell me këtë fjal emme ju qibull mutarra i dha dha o jak shifusua kush ashtë që i përgjigjet nevojtarit ma shumë që Allahut a ka kush që dikush ka aftësi dhe fuqit që nevojtarit i përgjigjet pas Allahut tha dhe normal si ta lebe më rrëdhë që në lopë se zemrët e kishë në matë të qilë të matë të pastër. Ta kure namazi sabajt, ta më qitën mu e imam se më panë se alametet e të lebe lëkit i kam, dhe e ka një zonë të bukur. Edhe ku janë isa me lezu, tha e vala, tha sabajt, kur jam këthi ka gjemoti për shëfë, o ngritën tha njën i vetë shanë, i rrëdhin lopë edhe i thot lezo, ta unë pasaportin dhe biletën para mejët, tha e pat na bon vendin e sejtës, e aku lezova një pjesë të Kurani Kerimit e aj qandë. E pas ta i më tha, ka e njës ku më shkon, tha këtë të ti me kam, tha ma murat biletën ma shiqoj, tha shpas e ko shumë, tha për shkak se ka mundësi ti ka aeroplonim, tha po kështu i kam gjenjën ti me tha e me mund. Tha i bëndit e nga që dita se aj konë drejtori aeroportit. Në Kairo. Drejtori aeroportit. Edha pse si teritarë si ki dorzuën, tha, qontat e koferat e tu, tha, që shtu mdodhi. Tha, kush filoni, e dherri ata, kur hini a i tha ju përull, tha, bujrën pasha. Ato pasha i thojt, bujrën pasha. Tha, ja qiti që këta, tha, regulloja dhe eja. Si urnoni pasha, pra me pasbo për Allah, ishte shpërblen, mirë po e boni për njërës, as nuk është shpërblen, po unën qmu. Tha dhe unë e uftova me emnin Allahut, me përcaktimin Allahut, pra s'ka mundësi as një gjithë të bere pi pemve vledhët të ndëshëm,
pa caktimin e Allahut. Për ata kujt pitutësh? Prej kujt po dridhësh? Prej kujt po shpresosh? Ti rrezikun dorën e Allahut, jetën dorën e Allahut. Afjetin, shëndetin dorën e Allahut. E kujt pitutësh? Moska për para, moska për mas, dikush jo me mosk edhe me xham. E non xhamin për shkak se bleva të ndërshëm sikur ki xhami që jashit e i dukshëm, ti shtekon zemra ati, s'kishin pas nevoj, as moskët, as vakcinat, as xhamat, për shkak se zemra besimtarit shkëlqen, ashi pajtuar me atë që Allahu atë zogjel e ka përcaktu, dhe nuk ka mundësi të ndodhe vetëm ai që e ban karar e ai e cakton. Përsa njerës kënë ndëgju se nesër kanë mushlu për spitalit, nesër kanë në kufom, e të na përhapën dizinformata se pimbysin valla. Kush pimby? Allahu? Jo vleo të ndërsh. Thuaj i kar dhe gjeli ka përfëndu. Kanë përfëndu frimarjet e ati se s'ka fuqimbi si fërfaqen e tokës që ka mundësi të mbit dikan, vetëm Allahu Azza wa Jall nëse e përcakton. Para ta, ta e regullojmë elementin e akidës, e elementin e besimit. E disa bashkori janë rahatu për këtë qështje. Kanë pritu me shkun gjumo, kanë pritu me gjemot me ndalë gjami, pritojnë që të sjellën mirë me muslimant, pritojnë që të punojnë dhe të lipin në riskin të imorin se bebët, edhe qka bojmë dhejmë, i bojmë kejt qafira dhe s'ka gjami ku mu falë. Mas kujt mu falë? Kejt imamat qafira. Edhe? S'kena ku mu falë? Tjetër? S'kena kanë me miqësu? Tjetër? S'kena me kanë mu bashku? S'kemi dhe s'kemi? Ka rezultat leo të ndërshëm i dështimit të besimit apo të uhidit e jo nga dhënimi të uhidit. Kjo përtacia bashkohore që njerëz janë rahatu me këtë element për këtë arsye, e këshir njoni në tez, apo e këshir njoni apatek, apo e gjithë, i ka heste para dhe i mshon hire e verë. Jo vetën që e mbjetë, po e mbjitë dhe njerion, me repetek se aja murted ka dalë bife. Kështu s'ka gjenë shok të pejgamberit Allahot, kështu kanë besu për shok të pejgamberit Allahot, kushtë tha që Allahot a kalonë riskon, ty e në dugojën e Filonit. Pse më maltraton muslimanët? Pse maltraton njerëzit? Pse bëhesh kriminal me shku të Allahur unë a Zot dhe pa besim? Për çkak se tha shanset e fundit nga dhe njën ajo e mbrendshme dhe dështon ajo e jashtme. Për këtë arsye na që e dim riskon, vëllai të ndershëm, na i bojmë sebebat e pastaj sa në takton Allahu duhet jemi razi. E nëse jemi kështu vëllai të ndershëm, atëherë përgëzohu nga se ti je ngadhimtar, ti je i përhershëm fen Allahut. Allahu e ka lidh besimin zemrën tone. Allahu të ngrit qoftë edhe nëse të sprovon. Të ngrit Allahu Azza wa Jall në shkallët më të lartë të xhennetit. E sinimi kreti jon është që ta fitojmë xhennetin, të lartësohemi në ta, të bashkohemi me pejgamberin, me shme me njërë të besnik, me shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe të jemi të lumtur në vendin ku Allahu e ka zbukuru me durët e ti shpërblim për umetin, umetet dhe të voqëm, njerës të cilët kanë pas dro dhe frik Allahun azogjel, Allahun abam prej tiri wa kulu qabli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa qimu salam.